Po filloj me lahut edhe fundin e gryna me ty, a bon qashtu? Bon, oke. Okay. Hoxhinaz, a bon një kong, e di që këtojnë shumë gjata, kong treshnike, të shkojnë ka 4 orë, 5 orë, nuk e di so shumë shkojnë, por një kong, qëfore dë, une po të asistoj me 2 mikrofona, po a vitem. Jo, ti lirisht. Me lahut zakonisht këndohen këngët krashnike, po edhe këngët të dashuris këndohen, për fillim për këndoj një krashnike. Ma, A i këndoj dashuris, Një dashuris, knona, një dashuris. Po filloj me një kong dashurie. Hajde. Ashtë për me një kong dashurie. A shikije, nashta. Lushin gishtat. Wow! Fantastike.